Qershori është respektuar, 30 Qershori është respektuar dhe nuk ka asgjë më për të thënë dhe nuk ka më kohë për të humbur. Presidenti bën mirë ta firmosë ose ta kthejë sa më parë në mënyrë që të vazhdojë implementimin, sepse koha për implementimin është shtrënguar dhe ne do ta votojmë fiks siç e kemi votuar.